Në ditëlindjen e të birit, Olta Gixhari publikon foton e parë me bashkëshortin. Aktorja Olta Gixhari para pjesëmarrjes në Big Brother VIP ka qenë shumë hermetike mbi jetën e saj personale. Mirë po ekspozimi në reality show në detyroi të mos mbante më sekrete. Olta e përfshiu dorin në shumë biseda duke e bërë popullor për publikun e saj. Djali Olta Gixhari Tamari ka festuar ditëlindjen. Ka festuar ditëlindjen e tretë. Në këtë ditëlindje, aktorja ka publikuar portret familjar dhe gjithashtu foton e parë të bashkëshortit të saj Dorit në profilin e saj në Instagram. Familja është pika ime më e rëndësishme. Faleminderit për urimet tuaja dhe ju uroj të jeni të lumtur me të dashurit tuaj me shumë dashuri nga ne të tre, shkruan Olta. Aktorja Olta Gixhari para pjesëmarrjes në Big Brother VIP ka qenë shumë hermetike mbi jetën e saj personale. Mirpo ekspozimi në këtë reality show e detyroi të mos mbante më sekrete. Olta ka përfshirë Dorin në shumë biseda duke e bërë popullor edhe për publikun e saj.